Gjatë cilve, sot do të ashtë i dyti të majtit, flasë për kuina, ka pos një romje gjatë mbromes, për do një sinjale, më fani, po jep një sinjale për sot, në Binance dhe në KuCoin kam zhjelë dy loj kuina, po shkaj spori për KuCoin, kam zhjelë kuinin që quet HINS, HINS 4, e keni në KuCoin dhe më thonë, Tha vërtet për momentin ka fillu të ketë një ngritje, mund të seshën se muni me blej në 0.mm flas për spot gjithmonë 0.00016 00, mos shkoni më tepër. Momentin nëse keni mundësi me blej asesuaj, atëherë fantastike dhe do të ketë kjo një ngritje të mirë. Kam shequr gjitha ata kuina që të paktën 10 herë mundesh me morë më tepër në aspektin nëse shkon në atë pikën e caktuar. Kështu që ky është ai coini që po atë potencial. Coini që unë më shumë ndoshta kisha kushtuar rëndësi në KuCoin rastësisht është edhe ky klub, CLUB. Ky vërtet ka stagnuar për momentin, edhe si që shihni ko lëvizje shumë gjatë. Flas dikon për të paktën 100 herë, që do thotë se nëse investoni në këtë dhe e pritni, mund të ketë disa ditë ose edhe javë, ndoshta. Po në aspekti kur fillon ngritja, atëherë do ta kesh mënyrën si duhet. Në 24 orë është domethënë një jashtë kryesh shumë ka qenë 80 20, për momentin është 83 76. Edhe këtë mundësisht me limit është më mirë të blehet me limit se ka mundësi ta ketë edhe pak një romje, por me limit nëse blehet, atëherë mundeni lirisht me limit nuk isha shku me blej 80 20, po kisha shiqu me blej 0.008 ne. Vetëm shkruani kështu 8 ne. Për shembull, nëse jeni në KuCoin, është fare e thjeshtë, vetëm shkoni në limit edhe shkruani shumë, për shembull 0. USDT se sa i jepni, vetëm se po e flas këtu, 0.00 soj ko 0 dhe më honi ko 2.08. So këtu dëshirojnë me shpenzu edhe në fund fore e përdojnë të bëthonë paracionin baj. Pas taj dhe më honi zgjedhë një shumë në caktume, këtë ras për shamë nëse po e zëmë që shpenzujmë në 100 dolar, atëhere kësi soj është, pro e blinë me 0.008 në me limit, këptu të klikon në limit spori, nëse ke paro këtu, mundesh me shkru shumë nëse ti dëshiron në mënyrë manuale ose me zgjidhje me përqindjen bosë shumës që ti ke. Për shkak nëse flosëm i ke dikum tazom 1000 dollar, nëse zgjidh 50, atëherë ke zgjidh 500 dollar. Realitet në mënyrë automatike 50% e shumës totale që ke me USDT është domethënë 500. Kështu që në moment që shtyp buy, porosia krijohet këtu dhe pastaj domethënë vetëm pret për shitje. Kjo është opcioni i dytë. Sa përket në Binance, kam gjedhur dy coina. Që të dy prapë se prapë kanë do më thonë gritë njerë se kënë shumë të mirë, se që sheni, kjo është ma që mundesh me fitu prej tina, loka që uatë coini. E kena gotin minimalin që ka shkuar 24 orë, pa mërë parasysh, ti me limit, unë ndoshta e kisha bërë limitin me 0.38, është më mirë, më e sigurt, më thon, është krejt kësisoj, vetëm shku në 0.38, ja, e shlyen këtë pjesën tjetër, so dëshiron prap, është një të mënyrë goti si, një të mënyrë si KuCoin, so dëshiron me shpenzu, edhe në thonë forum, për shkak që nuk kemi kyqë, vetëm shtypet butoni buy, pro në spot e ki buy edhe sell, e blen edhe shet po të një të kujen, momentin që ke bler, porosia kryet këtu, kryuat, edhe kur shkon në 0.38, atëherë blehet në mënyrë automatike, pastaj të shkon në shitje sell, e bën një të mënyrë me limit, edhe tash në vend që ta blesh me 0, në vend që ta shesës me 0.38, ti mush më shumë për shkak këtu, okay, unë dëshiroj ta shes kët kur shkon diku në ta zëm këtu me 21 apo 25, pra ndaj shkon vetëm kësisoj 0.24, po e zëm
maksimumin sot ti dëshiron me shit ato, për shkakun nëse ke 100, 200 sot ke investu, edhe në fund fare do të thonë vjen butoni këtu shfoqet si sell. Porosia prap futet këtu poshtë, që do thotë që në momentin që shkon 0.44, atëherë ai coin shitet dhe kjo është e mënyra domone e bërjes. Edhe tjetër coin është Dego, po në Binance, ja shiqeni domone se çfarë ngritje dhe ulje ko. Absolut masive. Që do thotë se tash me të kuqe ka ro absolut gotin pike minimale. Nëse kjo blehet, atëherë shiqeni se çfarë fitimi mund të marr domon nga kjo. E nuk i ko levizet të mira, kam lofin levizet e vogla për një kohë të gjatë ka qenë, po kur e merr një iniciativë till, atëherë ka një ngritje shumë të madhe. Flosim prej ta zem prej 1.85 që ka qenë, do më $1, 85 cent ka shkuar në 6.5 dolar, që do thotë që kjo është jashtëzakonisht një rritje masive prej të paktën 500% deri na këtu, që do thotë që mundesh me bërë një fitim jashtëzakonisht shumë mirë. Por kërkon pritje, kërkon pak kohë pritje. Mundet me qenë një ulje vogël, prandaj edhe ju thash në këtë rast për shkak nuk blehet coini 2.26, po shko gjithmonë me këtë trajtuarën 2.ne ose 2.2, që më kanë më sigurt vetëm 2.2. Kësisoj, për shkak shkon këtu, veç ja largon këtu 2.2 e lën, që do thotë që 2.20 e blen këtë, nuk e blen 2.2 ne 2.3 ose më tepër, por gjithmonë shkon 2.20, ose nëse dëshiron me pas sigurt 100%, vetëm e shton 1.0, kaq mjafton. Edhe shtyp butonin buy, porosia krijohet këtu, edhe pastaj vetëm pret që të shitet ajo. Ky është ai sa përket sinjori për sot. Ju uroj shumë sukses, faleminderit.